pas zgjedhjeve, ne kemi dëgjuar zotin Berisha, i cili ftesave të këtij grupimi ka thënë që hajdeni këtu, bëuni me ne dhe të vazhdojmë së bashku. Edhe tjetra, sa i përket një drejtimi kolegjal, ai shprehmisht ka thënë që kjo është një ide e hedhur nga ambasadoria amerikane dhe synon të shkatrojë Partinë Demokratike. Duke parë këto dy deklarata të zotit Berisha, por dhe tentativat e mëparshme, sa hapësirë apo mundësi ka për një bashkim, apo si mund të bëhet bashkimi nga poshtë lartë i strukturave të Partisë Demokratike? A u tentua dhe në zgjedhje kjo apo jo dhe çfar impakti pati? Pra çfar po kërkohet me gjithë këto pika? Një parti ringrihet, bëhet e fortë, zonja Mula, vetëm kur është e vërtet. Me këtë material njërzor që përbëhet grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ku prevalojnë interesat personale, mbi interesat e të gjithëve, mbi interesat e Shqipërisë, se Partia Demokratike është aset kombëtar dhe duke qenë si e tillë, prandaj krijon një debat kaq të madh në shoqëri. Këtë duhet ta kuptojnë të gjithë. Këta njerëz të cilët kanë lidhur karrikën e vetë personale me fatet e një pjesë shumë të madhe, me fatet e Shqipërisë do thoja, nuk mund t'i japin fund krizës. Kriza jepet fund vetëm nëpërmjet një rrugë. Fatkeqësisht, është shumë shpejt të krijohet gara për kryetarin e Partisë Demokratike, mos kaloj muaj korrik pa u zgjidhur kryetari i Partisë Demokratike. Është ai i cili krijon leadershipin dhe fut frymën e re duke parë si ka prevaluar ngjarjet, çfarë sfidash kanë dalur përpara dhe çfarë kërkojnë e armi, çfarë kërkon e armi. Këtë gjë kryetari i cili do të qoftë kryetari i Partisë Demokratike duhet t'i japi përgjigje këtyre dilemave dhe të krijojë një leadership i cili ju jep përgjigje këtyre dilemave shpejt dhe fort. Nuk mund të rrihet Partia Demokratike në fatin e kulisave dhe interesave personale të një grupi deputetësh. Ata janë të interesuar sipas pazarit të tyre, por nuk janë të interesuar për fatet e demokratëve dhe qytetarëve shqiptar. Kjo është e vërtetë amale, e rrimshme, por që duhet të. Pikë parë, janë dhe njerëz të cilët nuk janë votuar në garat e tyre për të zgjedhur si deputet Partisë Demokratike, ata kanë qenë në listën shumë emrore të përcaktuar në pozicione kyçe ku votat kanë shkuar për subjektin politik dhe jo për emrat e tyre. Mirë, po fakti që dalin kundër zotit Basha do të thotë që ata nuk është se janë yes-menët e tij. Edhe pse i ka vënë ai në listë. Ne nuk po diskutojmë për yes-men, ata pikëpara në çështë do të shuh, po fletë një person që i njeh shumë mirë ata. Njëf shumë mirë dhe Partinë Demokratike, ata janë super yes-menët e ti. Yes-men nuk jemi ne që dhe kemi dalë sot dhe po themi këtë gjë, sepse na dhimbset realiteti që është. Për yes-men atë të asiguroj unë që kanë qenë yes-menët më të mëdhej që ka pas Partia Demokratike. Sot janë kundërshtarët më të mëdhej. Po ata janë produkte të Ulzim Bashës, nuk janë produkte të shoqërisë shqiptare. Më thuaj mua që kush i jep ata si profesionista? Çfarë profesionesh kanë ata? Askush. Më thuaj një që ka shkëlqyer profesionin natyre, që ka dalë si profesionist, dhe themi ne që nuk ka. Ata janë produkte drejt për drejt Ulzim Bashës. Në çonse do të tham edhe diçka tjetër, personi që i përmenda emrin më para, lutet dallun në çadër me njerëzit e familjes së Ulzim Bashës, kur unë e tjerë flisnim në çadër kundra regjimit. Nuk e njihsha fare, nuk e kam parë në jetën time. Do të them, edhe për më tepër, Partia Demokratike ndërton një sistem propagande të neveritshëm, ku xhirrin si lider ca njerëz dhe si profesionista ca njerëz që s'ishin testu kur profesionin e tyre. Por kjo është një muhabet tjetër. Ne po flasim për një parti e cila i përshtatet sfidave të kohës dhe vetë një zgjidhje ka ngelur. Fatkeqësisht nuk është zgjidhja më perfekte. Por duke qenë se Ulzim Basha për vetë në arsye i cili ka pas disa poste në qeverisje të parë, është një person që ka pasur pushtet, ka shpëndarë dhe pushtet. Ka qenë edhe në postin për të krijuar ca marrëveshje personale. Ka dhënë dhe ka marrë besim. Ka të gjitha atributet. Ka të gjitha atributet për ta zhvilluar dhe për ta çuar përpara këtë proces, por duke dalë në ballë situatës tashmë.
nuk mund të vazhdoj duke shkuar nga periferia e shoqërisë dhe duke ardhur drejt qendrës. Iku është konsumuar çdo cikël për bashkim, është konsumuar çdo cikël për te kalim të krizës. Kriza nuk është zgjidhje. Dhe kriza Partisë Demokratike është krizë individuale e personave. Tani çfarë ka mbetur? Ka mbetur vetëm një zgjidhje. Që këta dy persona ju tregojnë demokratëve se cili është më i fuqishëm në këtë betejë. Është zgjidhje bizantine, por është e vetmja rrugë që mund ta shkëpusi dhe Partinë Demokratike nga kriza. Duke ecur me parimin që fisi është gjithmonë me më të fortin. Kjo është ideja. Luzim Pasha tashmë duhet të rregoj drejt hapasi forcën e tij për riorganizimin e Partisë Demokratike me një model që i përshtatet sfidave të kohës. E kuptoj. Qoftë edhe me 7 deputet, grupi parlamentar i Partisë Demokratike funksionon edhe me 7 deputet.